Qysh pak shë boti mu sonte që të në emision një, një video të lojtë tënë? Video të lojtë tënë? Po menon për YouTube, TikTok, sonte që jemi në emision, qka du shtit, cilin video këshë mujtë sonte me realizu live qëtu? Live? Po. Po që me pije këshëm bu. Qysh me pije? Pezoj na me bjull sytë, me po? Konë plët lojet pijev, Aha, edhe të kime gjithë... Ne kemë dy lojet pijeve, po, edhe ti... Kine plët loje. Qa, pezoj që shto pi qa po? Sotan. Po. Edhe tash, jam pipat, po së paskom. Pipat si kina. Në edhe... me mushën dhe pak. Po. Okej. Okay. Që me mush full, bro. Po? Ani, unë e gotë matë modhe. Qa? Mushi cili pëpi ma shpejt. Me bo me një dënim. Me shka dënim, prit, a kim taman? Unë e kam gutë më atë mollë, veç. Ama, unë e kam atë mushtë, barabart jena. Ku be jena barabart që gutë e ma e gjonë? Prit, gutë a jutë është pak ma e gjonë, po që jemi e ka pak, pak ma shumë. Se me qëfar dënime për bujnë? Me qëka dënë, qëfar dënimi? Me pi ma shpejt, asysh? Me pi ma shpejt, se okay. Ma se pi pas pas kom për një pjesit. Kështu, po, se me qëfar dënimi për dënë? Me qëfar për dënë ti? Ti zgjave. S'po di. Me bo... Pumpa. Pumpa? O e kam kom... Okej, okay, kom me lëndu më përdo shka me pima shpejt. Hajde, Allah, i që hum. Hajde, do më thonë, prit. Jo, prit, prit. Do të më nëmru. Hajde, apë nëmru në dikush. Regjia, mund të më nëmru Genta? Prit. Allah, i lëmë se për shpejt, se zbëjt. Jo. 5. Prit, prit, din. 5? 4. Më zënë gëtë. 3. 2. Ne. Oh. Jo s'di, baba, s'me me pra në qëmë. Qështë po jetë? A vazhdoj? A do me bo me repriz? Jo, jo, s'me bëjna me repriz, përveç më në shme vazhdoj. Unë e pipa? Jo se pipa, baba. Gjendë, kështë ka pi pari? Time, ka fitu. O, mo, besi që rëgota ja me ma mo dhe kja. Bërë një gotë që të djejtë e bojna dhe me relax. Po më vjen që mushmi me relax, prit. Prit, që? Dhe njëre. Po qëra? Pa prit, e mosim me këto. Edhe një herë fra e bojmë lojen. Okej. Okay. Ma ferë. U kry, po mire ki. Njo. Hajt, merë të ashtë një kame. Që kjo më pjetë ma shumë u për lejtë. Qëfar i kesu shqie? Kjo, që kjo e me drezë. A i besën të ashtë i sajnë? Qa? Ku, njajt është. E s'ke porës ishte. Njajt, plot, që, pull. Ma pak i posë herën e parë. Ku më angrë bërë shumë, s'po shkon të kusht, ku më angrë pitë. Ani, shtë ju, kështu dhe shka më lërë. Shtë ju, Anis, a je gati, gjendë. O bëshë, po qërë, ti Anis e... Jo! Që borë një Anis e para meje. Kur njetë, 3, 2, ne, shkojmë. Qëra? Këshëra shpitimet, këshë mamu? Ai çu. Ka si pikë që më lënë. Shpëtim i presim pompat. Pe kujna? Ta zgjall. Rite ja. Hajde, atë ura jona. Sa? Hajde pas 15. Çka pas 15? Kur një smoj. Ngom, pelom, ku të vizitë herë? Jo, jo, s'pelom, na kur vizitë herë, hajde çu. Nuk e dihet. Hajde çe vë. Ku mi bë? Dhe çu ne po numroj. Numroj. Çu na çto të këshire? Hajde unë kështë jam aje që të rajna, hajde, nësë jatë, hajde dhejt, dhejt, dhejt. Shumë janë dhejt, ule pak, t'lutë në. Hajde. Ule. Hajde, shko, shtot. Ule, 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 pak, ule. Bishti. Se s'ku më hongër. Ani, hajde, që, shtot, shtot, hajde, hajde, një. Dë. Dë. Tre. Tre. Katër. Katër. Pes. Pes. Gjasht. Gjasht. Shtot. Shtot. Hyp në shpin. Hyp. Që me një dorë. I madhi e bëllë. Qysh? Herën e parë ki hup, e kom pijen ma shpejt. Ku, shumë pas na pi, bre. Edhe kam pijen e keqe kur pi. Rrot, bona. Mirë! Anisa, qa kemi thonë atyre 3 dhe 3 javë që po dojnë ka shumë? A kemi zgjenu në herë? A kemi në herë me bo diçka që aty njës ka mi përqy? Se besoj që ka me bo diçka që aty në smërën mi përqy. A i thu që kemi bo video sa ma shumë, sa vite i bënë ditë që i publikon? Shumë pytja qëra, është shumë shtirë se dhejtë vinë ideat dhe dhejtë kryot vende për me bo, nuk është edhe bashkë qëtet, që shdo këtë për me këshu një video, se do me thonë do të me himi këshu, s'kena ashtë në regull, editimi merë ko, edhe pse
E falenderoj shumë Barishën që mi editojnë, mi kryjnë këtë videot, ama është shumë punë e shtirë. Do më thë nuk është letë? Jo, nuk është asë pak letë. Qëka i thu trive dhe trejeve që dojnë me në morë rrugën tonë? Që pëse dojnë me fillu me këtë punë, ju kisha propozu që asë njëra më smunoj, do me thonë, se që pëse e kini synimi për dishka, menoni që kini me shkudej më fundë, kur mësë unani në gjysta më dojnë me fillu dishka, do me thonë, se... Anisa, unë e të rej shumë sukses, shumë fatë në punën tonë dhe shpresojmë edhe lutemi që ti mu bo vajza ma ndjekne në Kosovë, në lojnë e punës, se që vajzë e mirë. Falimderit shumë. Edhe flokë potrinë mirë që i këpër me të zeza. Falimderit. I kështë pas një ditë dhe flokë tjera më dokë. Po i këmë pas dë barda, që dhe me thonë që ajo puna pëse i këmë bërë të zeza. E të kuqe? Të kuqe, i këmë bërë, po... I këmë bërë vishë një ditë në këmë shumë. Sa, e në rëndë gjyët e flokë me një ditë. Jo, qërë. Të ku që vëtë që bu në hajtë se unë menuva mi qilë halo flokë. Dhe me thamë babi, mi bo ma të borë. A, okej, menuva dhe mi shpëndo kështu. I ka thira ta që mi bojmë flokë mu, edhe ju ka thonë bëja flokë të zeza anisës. E jo të ku që? Unë jem shku me menje mi qilë flokë të halo, edhe dhe me thonë... Jë ngullë. Flokë të mija, jem bo të zeza. I ke bo të zeza. Ma kam bo dhe me thonë prank, që kjo kam prinku që e më mëgërë. Ti birë mi pos një 5 për flokë, një parë barda, një parë të kuqe dhe mi shkon të inë rrugë. Mi shkon të inë rrugë. Sa është pëllqenjë. Anisa, falemdreje shumë që ke arë sonde në Kosovë Show. Publikit të ashtë në Disney Voices është e mirë, interesant dhe i sinqertë. Anisa, sukses. Falemdreje shumë edhe juve për ftesën. Falemdreje. Edhe falemdreje. Shqimi. Një dua. Publikit të ashtë marketing dhe këthemi një pjesën tjetër të këti emisionin në Kosovë Show.